do të lidhemi përsëri, besoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një kolege të botës e komunikimit të radhë parë, po me një aktore të shkëlqyer e cila sot na ka bërë shumë krenar, ka një sukses të vërtet dhe është shumë e tërhequr, modeste dhe elegante, siç përgjithsisht janë artistët e mëdhenj. Në lidhje të drejtë për drejtë me mua është Yllka Gashi. Yllka, më dëgjon? Po, mirëmbrëma, Adi. Mirëmbrëma, është shumë kënaqësi për mua, mirë se erdhën në program. Ti në këtë sekond je në Connecticut, apo? Po, po, në Darien, Connecticut. Okej. Okay. Fillimisht duhet të të bëj një pyetje në raport me mënyrën se si je rritë, se si ke ardhë gradualisht deri në këtë moment që ti po përjeton tani me shumë gëzim jam i bindur. Ju jeni 4 motra dhe një vla, njëra nga motrat është Donika Gashi, Mikesh e Imja, artiste e jashtëzakonshme, që gjithmonë kam mendu që ka jetu në një kohë kur nuk mund të merte vlerën për atë që përfaqësonte. Si është të rritesh në atë familje duke parë në një kuptim atë që ajo përfaqësonte në atë art të jashtëzakonshëm që kishte Kosova në atë moment? Faleminderit s'pari për këto fjalë të bukura, edhe për këtë prezantim të jashtëzakonshëm. Nuk e di a e meritoj, po të falenderoj prej zemrës, unë përndryshe jam rrit të shiku ty në televizion, edhe mendoj që personaliteti më karizmatik në televizionet shqiptare, dhe është kënaqësi që sonte ndajmë kohë të bashkëbisedojmë. Ashtu si e the edhe ti, unë jam rrit me 3 motra më të mëdha se unë, edhe një vëlla më të vogël, me 2 prind të mrekullueshëm, po jemi rrit në kushte të jashtëzakonshme edhe në një kohë të jashtëzakonshme, sepse në të 90-tat, kur motrat e mia më të mëdha ishin në kohën, ishin tinejgjere, ndërsa unë isha veç fëmijë, si krejt shqiptarë të tjerë të Kosovës, kemi përjetu luftë psiqike, i kemi pa prind të u largu prej punës në mënyrë të dhunshme, për shkak të pushtetit në cilin Kosova ka qenë atë kohë. Po në krejtat të lovi, në krejtat pasiguri që e kemi pas, pasiguri kolektive, si popull, bekim, që e konsideroj prej matë madhit në jetë, është familia. Me ato pak kushte që i kemi pas, prind tonë, na kanë rritë me shumë dashuri, me shumë përkushtime kujdes, na e kanë kriju dëshiren me lexu, na e kanë kriju dëshiren me ndigju një anë tjetrin, me qenë të mirë e të dashur, edhe mos me gjyku shumë. Donika është motra ime e madhe, përndryshe është shoqja ime më e ngushtë, edhe e du jashtëzakonisht shumë, edhe që 6 vjet që jetoj në Amerikë, nuk ka ditë që nuk mendoj për te e që nuk më mungon. Jo veç pse është e jashtëzakonshme, po në të njëjtën kohë më mungojnë edhe bisedat me te, edhe intelekti i saj, se është një grua intelektuale para së gjithash, edhe një nën tepër e mirë, e model. E ashtu siç e the edhe ti, ajo ka qenë një rockstar në një kohë kur rocku në Kosovë është ndigju, por vetëm prej njerëzve urban, nëse muj me thonë kështu. Edhe më vonë është largu prej muzikës me vetë dëshirë, sepse është banan, e ka studiu sociologjin, edhe e ka gjithë vetën në sferat të tjera. Po pajtohem plotësisht që muzika që e ka bo ajo, edhe talenti që e ka pas, është ka qenë jashtëzakonshëm, jo pse tashun gjithësi jam subjektive në këtë vlerësim, por pse ngjyra e zanit saj, edhe her artistry, pjesa artistike, nuk është diçka që mund ta shohim shpesh, tek okej, ke shumë të drejt, nuk të heq asë një presje, përcaktimi është shumë i zakti, e rritë një ambient ku ka patur një loj dashamirësie ndaj artit, mendoj, zëtë një Gashi, ti do të duhet një ditë të bësh një profil të ti, unë e di shumë mirë që aji nuk jeton më, dhe ju keni me të drejt një dhimbje të madhe për humbjen e ti, po kur të marrësh Oscar, ato dy fjalët e para që do t'i thush, nuk do t'i thush për vendin, do t'i thush për babën, sepse ka shumë rëndësi për atë kalimin e disa geneve shumë të rëndësishme kokforta e që tregojnë shumë. Në vitin 2015, bashkë me bashortin tënd,
Ju shkuat në Connecticut, pra të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku për një artiste të botës së aktrimit konsiderohet vendi ku të realizohen ëndrat e mëdha. Shumë njerëz kanë shkuar nga gjithë bota për të bërë artist famshëm, gjithë mendojnë Oscarin çuditërisht. Nuk mendojnë për dramën, për torturën, për vujtjen dhe për punët e dyta, por mendojnë gjithmonë për atë segmentin, pikën e fundit, segmentit fundit ku ti je me statuetën dhe thua ato fjalë të mëdha etj etj. Ndërkohë atje ka ndodhur një ngjarje shumë interesante që quhet Women on Fire, gratë në flak. Si mundet ti të marrësh pjesë në një ngjarje aq të rëndësishme nga pikpamja artistike, po edhe sociale? Po. Women on Fire, Stories from the Frontline, është shfaqje, ka qenë, shfaqje e shkruar, e punuar, edhe e kuruar, curated, nga Christine Henry, okay. E cila është drejtoresh artistike e teatrit Royal Family Productions në teatri vogël Off-Broadway në New York. Në Amerikë është shumë e rëndësi jo vetëm talentin që e ke dhe dëshirën për të arritë dhe për punë, po është më rëndësi edhe fati, po edhe kë e nje. Këtu madje është një thanje kogja e njoftun, it's about who you know. Kam pas fatin që një kolegi buri tim Albionit të jetë mik me Kristinën, dhe në kohën kur ajo e punon të shfaqen, ajo ishte në kërkim të aktoreve jo amerikane. Do të thëtë, do të ta kishte një kast të aktoreve që nuk, gjuhën angleze nuk e kanë gjuhë primare, edhe një kast sa më laraman të aktoreve, për shkak që si pas saj, kjo ishte mënyra më e mirë me e shpreh Amerikën e ditëve të sotme. Amerikën cilën e kanë ndërtu imigrantët, ku jetojnë miliona njerëz dhe ku ka bashkëdyzim të kulturave, të besimeve e të tjera. Unë jam njoftu me Kristinën përmes e-mailit, pastaj ajo më kaftu në audicion, më kaftu për një rol komplet tjetër, edhe pasi që më ka pa personalisht dhe si duket energjin ti me mënyrën që shë jam prezentu, më ka dha një monolog tjetër, të cilin unë e ledzoja për herë të parë, po i cilin pëlqej shumë, edhe krejt interpretimi në ata audicion ishte organik. Edhe ajo ma dha atë rol. Ajo më tha, unë mendoj që kjo është rol shumë i mirë për ty, edhe po më pëlqej njërë zakonisht shumë. Edhe ashtu e filova, do me thonë, në me 18 maj, nëse nuk gaboj, 2018 ka qenë hera e parë që unë kam luajtur në gjuhën angleze, në një teatr të vogël, për të mbushur plot, edhe ka qenë një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur, pak e frikshme, se ishte hera e parë që luaj në anglisht, edhe e kisha një trem si do t'ja dalë, por pas përfundimit të monologut, po e theme modesti, por me shumë knaqësi, e mora një aplauz, edhe ajo ishte një farvulje e asaj që kjo ishte fati em, I was meant to be there. Shtu që pastaj kam luajtur 2 vite shfaqen, deri sa filloj pandemia dhe gjitha teatrot u mbyllën. Ne do të flasim pak për çmimet që ti ke marrë këto kohë, kanë qenë çmime të rëndësishme, shumë festivale ndërkombëtare, dhe natyrisht, kjo ngjarje, kjo historia e rekomandimeve, ose e referencave, nuk na i ka treguar vetëm Amerika, se edhe në Shqipëri e në Kosovë sot nuk qanë për para, por nuk njofte njerëz. Por atje, duke qënë se pa dyshim kërkesa është më e madhe, atje ka ndryshim, një ndryshim të madhë. Tani, është rritur intensiteti i njohjeve të tua për shkak të ngjarjeve të fundit, dhe a ke mujt me njohë më shumë njerëz të rëndësishëm bashkë Hollywoodit tani më, se që të mos gjithin pjesërisht, duhet me shku direkte në zemër të industrisë. Po, fatbarësisht po, suksesi që e ka pas filmi Zgjoj, ka hapur dyer të reja, mundësi të reja të bashkëpunimit. Këtu është interesant se njerëzit të cilët vendosin për gjanat mdoja, producentët, casting directors, agentët e talentit, janë njerëz të thjeshtë cilët ndoshta i ke pa dhe maherët njëtë, i ke pa në Starbucks, ke pi kafe afër tyre, po ata nuk kanë kurfar prezence në kuptimin të ne shqiptarët, mendoj që në momentin që jeni një pozitë të caktuar, dalohemi paksa, ose të paktën e luajm rolin që jemi në një pozitë më ndryshe në shoqëri. Këtu njerëzit janë shumë të thjeshtë, është vështirë madje dhe të besosh që kjo ose kjo qenë ka producent ekzekutiv që e ka punu këtë film i ka marrë këto çmime,
Po fat bardhësisht po, jam njoftuar me njerëz të ndryshëm, të shkosh deri atje ku thua ti te zemra e Hollywoodit, te yjet e listës A, ka kogja pun. Megjithatë është industri shumë e madhe, edhe ka njerëz në të gjitha sferat, të cilët janë të rëndësishëm, edhe janë shumë kurreshtar me ditë për neve, me ditë posaçërisht ata që po e shohin filmin, janë të interesuar pastaj gjithsesi me pyet çu është gjendja në Kosovë, çu është puna me bë filma në Kosovë, filma shqiptar. Kështu që është një ndjenjë e mirë kur po kemi mundësi të jemi reprezentativ edhe në atë aspekt. Ti gjatë kohës që ke komunikuar me ta në nivele shoqërore ose profesionale, me njerëz të rëndësishëm ose të parëndësishëm, unë marë personalisht një ndjesi që kur ti thua jam nga Kosova, ka një interes të shtuar atje Kosova sepse është e veçantë. A është e veçantë dhe e dyta sipas mendimit tënd është e veçantë se nuk e njohin apo është e veçantë se ka vujt? Të dyja besoj. Është e veçantë e para që njerëzit e thjeshtë që nuk merren shumë me politikë të jashtme, se në Amerikë posaçërisht prej vitit 2016 krejt merren me politikë, gjithkush e ka një mendim kush është i mirë, kush është i keq, kush po i bën dom Amerikës, kush po i bën mirë Amerikës. Edhe ndasit politike janë rrit jashtëzakonisht shumë, po për politikë të jashtme, për vende të treta, nëse mund të them, nuk është se njerëzit kanë edhe aq shumë njohuri. Në anën tjetër, në momentin që njerëzit po e shohin filmin, qofshin ata njerëz të industrisë apo vetëm publik i thjesht, interesimi është automatikisht 100%. Pyesin pyetje prej ma të ndryshmeve për Kosovë, për shqiptarë në përgjithësi, për mënyrën si ne jetojmë, për gjuhë, për kulturë, për gjithçka. Edhe është kënaqësi me pas mundësi me prezentu Kosovën, po jo veç Kosovën, shqiptarët. Unë gjithmonë them I'm an Albanian from Kosova ose from Kosovo. Ka njëherë po duhet me thon Kosovo për shkak që Kosova është dhe... nuk mendoj se është gabim kjo. Të dyja janë shumë të mira, mjafton të merremi vesh. Po, definitivisht na kemi qef me thon Kosova, në shumicën e rasteve mundohemi me thon Kosova, po ka njëherë është pak konfuze se Kosovo e njohin në mënyrë ndërkombëtare. Po patjetër, thuajse dushti atje jam nga I'm from Shqipëria. Edhe jemi detyruar me thëmë, I'm from Albania, dhe qa ti thësh? Po pra, shumë e vërtet. Po është knatësi, po një kosisht edhe përgjithësi. Mendoj që me filma, me shfaqje, me artë në një farë mënyre, kemi mundësi shumë atë mira, t'jemi reprezentativ për vendet tona, edhe t'jemi t'i afrojmë njerëzit, se prej politikës, po, gjithsesi, planet e mdhaja, diplomacia shkon për mes politikës. Mirë po, arti është ai që e prek zemrën, ai që e rrit kurreshtjen. Edhe në atë aspekt, pasaj kur po kemi prezentime personale, gjithsesi që po e marim edhe një loj përgjithsie që të mos flasim veç për punën tonë si artist, por në të njëjtën kohë flasim edhe si shqiptar të Kosovës, njerëz të Evropës, edhe ta tregojmë historinë tonë si të Kosovës, si të shqiptarëve në përgjithësi. Në filmin Zgjoj, tregon ngjarjen e një personazhi që quhet Farie Hoti, e cila kërkon bashortin i cili është zhdukur në një luftë të përgjakshme, të tmerrshme që ka ndodhur me shqiptarët gjatë këtyre të paktën 400 vjetë të fundit, 300 vjetë të fundit. Dhe duhet thënë kjo gjithmonë që nuk është një konflikt, është një luftë për jeta vdekje, genocidale dhe problematike. Pra, dhe ti ke bashkëpunuar me regjisoren Blerta Basholli. Pyetja në këtë rast është kjo, përpara se të kaloj ke Sundance. Ka bërë një diferencë që personazhi është një grua si Farie Hoti dhe që ti ke bashkëpunuar me një regjisore grua? Cila ka qenë ajo gjë që ti nuk e shpjegon dot në Hollywood në intervistat në anglisht? Për ne, për Blertën, spari, po edhe për mua, bashkë me Blertën, se rëfimin e zonjës Farie dhe Farien personalisht e kemi njoftu bashkarisht në të njëjtën kohë. Blerta së pari ka pa rëfimin e saj në televizion, në një emision, edhe ashtu i ka lind ideja që të pak të nëshkoj të atakoj dhe të flasë me te që ndoshta nëse është e interesume dhe ka një storje interesante, atëherë Blerta mund të bëj një skenar për te dhe eventualisht një film në të ardhmen. Në takimin e parë kemi qenë bashkë. Kështu që prej ati takimin vitin 2011, për neve ka qenë ëndër realizimi këti filmi.
se jemi impresionu temase me zonjën Fahrie, me vujtjen e saj, po njëkohësisht edhe me dëshirën edhe punën vetmohuse që ajo e ka bërë për me pas një jetë më të mirë, edhe për mos me u viktimizu, edhe me pranu të kalumen edhe dhimbjen, po për me ecë përpara. Kështu që gjithsesi mendoj që rrëfimi i saj spari është ai që e len përshtypjen e parë dhe më të madhe se si njeriu, se si një grua, nënë e dy fëmijëve, e vetme pa burr, ka arrit në një shoqëni relativisht patriarkale, me shumë probleme në të gjitha anët, me varfëni, ka arrit me ndërtu një biznes të suksesshëm e me i punësu 100 gratë të tjera, edhe me ndihmu komunitetit saj, edhe në të njëjtën kohë me ndru mendësinë në fshatin ku ajo ku jeton. Kështu që e para, elementi i parë që lem përshtypje, pa dyshim që është zonja Fahrie vetë, rrëfimi i saj, e pastaj besoj që edhe vetë fakti që Blerta është një regjisore fenomenale, një talent i rrallë, edhe e ka bërë një punë të jashtëzakonshme, edhe prezantimi ynë si partnere, si shoqe në këtë rast dhe si bashkëpunëtore, edhe ajo luan rol dhe ka rëndësi gjithsesi në përshtypjen e përgjithshme pastaj të përfaqësimit. Si ka qenë futja në Sundance edhe nuk e di sa i pranishëm është Robert Redford në ditët e sotme me zhvillimet në festivalin Sundance. Luajti rol mendon çmimi në Sundance për shembull për të ardhur tek Valle do Vida, si quhet kjo festivali fundit i Spanjës, ku ti nuk i kishe rezistu të undimit për të bërë një thirrje të karakterit politik për më shumë lidhje midis Spanjës dhe Kosovës për shkak të mos konfirmimit nga ana e Spanjës të marrëdhëniet për Kosovën si vend i pavarur tani më. Pra, kjo historia e Sundance-s dua diçka të veçantë, të cilën ti nuk e ke thënë ose dua të kuptoj atë që ka ndodhur, sepse është një institucion shumë i rëndësishëm, një festival jashtëzakonisht i rëndësishëm. Po, e vërtet, Sundance është festivali më prestigjioz në botë. Në botë është jashtëzakonisht e madhe. Për filmat e pavarur. Dhe tre çmime janë spektakolare atje. Kam një përshtypje që ka qenë veçantë, jo të tjerë filma kanë marrë kaq shumë çmime. Asnjëherë në histori të Sundance, në World Cinema Competition, asnjë film në të njëjtin edicion nuk është shpërblyer me tri çmime. Wow. Zgjoj ka qenë filmi i parë që ka thyrë rekord edhe ka bërë histori si për festivalin, e patjetër për kinematografinë shqiptare, e për Kosovën, e për gjithë neve. Nuk as në ëndrat tona më të trenta, nuk kemi ditë na me paramendu që do ta kemi atë fat, edhe do ta ketë filmi atë impact. Pas përfundimit të festivalit, në fakt pas shfaqjes së filmit, festivali si vjet më ishte online për shkak të pandemisë, mirë po e mira e këti edicioni ka qenë se ka pas shumë qasje në shikushmëri. Do të thotë Sundance këtë vit edhe ka thy rekord me shikushmëri, sepse njerëzit nga e gjithë bota thuja se kanë pas qasje online, i kanë ble biletat edhe kanë mujt me i këshyr filmat kur kanë dashtë vetë në rahati të shtëpive të tyne. Kështu që edhe impakti që e pati filmi me njëherë pas premierës, reviews, kritikat, qofshin prej publikut, qofshin prej kritikve të filmit, ishin t'jash zakonshme. Unë mendoj që në atë kohë ne nuk ishim edhe aqë të vedishëm të absorbojmë asë si sukses e asë si ngjarje, sepse gjithçka ishte shumë shpejt edhe shumë me njëherë. Kështu që ishim pak si në ëndër, më duket, me krejt çka ndodhte, te krejt çka dëgjonin për filmin. Për që ju ka pëlqyer filmi, programerve të Sundance-it, të cilët kanë vendosur me e fut në konkurrencë, ato e kemi ditë se e kemi marrë atë feedback me njëherë pasi që filmi ka konkuru. Mirë po që të njëjtin mendim e ndonë edhe juria ndërkombëtare, e pastaj që të njëjtin mendim e ndonë edhe audienca, ajo veç ishte me të vërtet një vull shumë e madhe që e kemi bërë një film të mirë, se pra po e them nuk du të tingloj jo modeste, se jo modestin e urej, po kur punon vetë gjithsesi je subjektiv për filmin ose për punën që e ke bërë, se është diçka personale, ti ke dhënë diçka për vetes aty. Mirë po kur e merë
e merë mendimin e të tjerëve në këtë rast të një audiencë shumë të madhe, qysh e ka pas Sundance këtë vit, edhe është mendim pozitiv, edhe ta jep një lloj vetbesimi që krejta i mund, e krejta jo punë, e krejta jo lodhje, nuk ka shku hoq, ja ka vlejt, edhe që një rëfim i bukur, i dhimshëm, por edhe inspirues i Kosovës, shihet e pëlqehet prej audiencave më të mëdha edhe prej audiencave që din pak e heq për Kosovën. E mandej natyrisht prej Sundance-it, veç janë hap dyert të tjera për festivale të tjera. Edhe diçka interesant që e kam kuptuar, nuk e kam ditë përpara, është që festivalet e mëdha të filmit, për shembull Sundance, Festivali i Venedikut, Berlinalia, e të tjera, nuk po më kujtohen tash konkretisht me emra. Shumë i kishin disa politika jo, s'po di asë që shme thanë, se s'po du me u ba jo korekte, po disa politika interesante, se kërkojnë premiera botërore të filmave. Në rastin se filmi jëtë ka pas premierë botërore në një festival të po asaj kategorie, ata nuk duan të ta marrin filmin pastaj ty në konkurrencë. Gjithsesi duan ta kenë filmin për publikun e tyre, por do ta fusin në një special screening për shembull ose në një kategori që nuk është më pak e rëndësishme, absolutisht mirë, por nuk është në konkurrencën zyrtare. Ja. Kjo na ka ndodhur neve me zgjoj në disa festivale, megjithatë dëshira jon si e atëhershme, si e sotshme është që zgjoj të shihet në sa më shumë vende të botës, nga sa më shumë njerëz, nga sa më shumë popuj, kultura, njerëz me gjuhë të ndryshme, se ne kemi qef që ky rrëfim të shihet, ky rrëfim të dëgjohet, të merret vesh pak historia e Kosovës, historia e suksesit të zonjës Fahrie, me çmime, pa çmime, kur vinë çmimet, natyrisht janë të mirë se ardhuna, janë një vull e punës, po në anën tjetër dëshira është që filmi të shihet, se filmi bëhet për publikun, për audiencën, kështu që ai ka qenë qëllimi. Shiko, kur ti kujton në përgjithësi, kur kujton Familjen Moderne, serialin i cili është transmetuar përpara disa vitesh në Kosovë, ku ti ke interpretuar rolin e Zanës. Pra, cili është mendimi i parë që të vjen kur ti e thret në kujtesë atë ngjarje? Rinia. Unë kam qenë shumë e re kur kam fillu të punoj në Familjen Moderne. Kam qenë në vitin e parë të studimeve në aktrim. Edhe Familja Moderne ka fillu si një provë, ishte skenari ishte, dhe si një provë ta shohim për vitin e ri. RTK e bënte programin e vitit 3. Edhe i është ofru prej Linda Shalës, që ka qenë producenteja e parë e serialit, i është ofru Fatos Berishës, i cili ishte regjisor, skenari i Virtut Kelmendit, me e bo një serial humoristik, ose jo humoristik, po komedi familjar. Edhe Fatos e ka bo castingun e aktorve, edhe prej asaj kohe, fix 10 vjetë, edhe 318 epizoda më vonë, Familja Moderne për mu ka qenë shtëpia e dytë, si në çdo familje tjetër, kemi përjetu momente shumë të bukura, kemi përjetu momente edhe jo shumë të bukura. Megjithatë, unë jam rrit me personazhin e Zanës, edhe jam shumë krenare edhe e lumtur që e kam pas fatin me qenë pjesë e serialit të parë të stilit sitcom. Që është prodhuar në televizionet. Ylka, do të ka sugjeruar kinematografia e Kosovës për të marrë Oscar, është bërë një kërkesë diku diqysh, si më thënë dhe a mund të realizohet kjo, a mund të jetojmë ne me këtë ëndër? Faleminderit shumë. Kinematografia e Kosovës, në fakt, qendra kinematografike e ka propozu zgjojin që tjetë kandidati Kosovës për çmimin Oscar në vitin 2022. Jemi të shpresu tash në dhjetor e marim vesh a do të mund të hymë në mesin e 15 filmave që janë shortlisted njëherë, pastaj prej atyre 15 filmave zgjedhen 5 filmat të tjerë. Është luftë shumë e madhe, kërkohet pare shumë e madhe, po brenda mundësive që ne po i kemi, jemi duke e bëha maksimumin, edhe të shpresojmë që do të kemi fatë që zgjoj ta përfaqësoj Kosovën edhe që shqiptarët në përgjithësi ta kenë një nominim në Oscars, sepse me të vërtet mendoj që e meritojmë.
Dhe si një notë përmbyllëse të kësaj bisedës tonë që shkoi shumë shpejt, siç edhe pritej për hir të vërtetës, dua të them që në këtë vlerësim të madh që Kosova merr, të lutem, gjej mundësinë të futesh edhe këtë Shqipërinë e vogël. Ashtu siç është, se edhe neve, domethënë, kemi shumë nevojë për fytyra të mira, të qiltra, të talentuara për të bërë si ambasador të asaj që përfaqësojmë sot në botë. Ti ke thënë në një intervistë, ke bërë një deklaratë të fortë, tipike prej nane, duhet thënë, që vajza e vogël Nina të ka ndryshuar jetën në një rresht, ma thuaj, si ju ka ndryshuar me Albianin jeta? Na ka bëa njerëz më të mirë në çdo aspekt. Okej. Duke filluar nga ky vit, bëjini vetting çdo djaloshi 2 vjet më të madh se Nina që i afrohet në zonën prej 1 kilometri. Edhe se kështu do bëheni padyshim më të mirë. Më ke gëzuar që kemi shumë më fol në këtë transmetim yll dhe t'uroj jashtëzakonisht shumë sukses. Zemra na bëhet mal, jemi shumë të lumtur, shumë sukses, shumë fat, edhe shumë mbarësi në këtë punë të bukur që ke vendosur të bësh. Shumë faleminderit, Dodi. Ishte kënaqësi, edhe njëherë, edhe unë të dëshiroj më të mirat, mas pari shëndetin e rehatin familje, e të tjerat për ty vinë, se ti je i veçantë, një jemi rritë të të po në televizion, të na knaqë me sensin të humorit, me karizmën që të karakterizon, që ishte me të vërtit kënaqësi dhe të falenderoj jashtëzakonisht shumë. Faleminderit, të dashur televizionistës, ishte Ylka Gashi, aktore e shkëlqyer, e cila jo rastësisht ka sukses për momentin, po ta shikni me vëmendje në portretin e saj, të bukur duhet thënë, ka shumë vendosmëri dhe njëkohësisht asgjë e rastësishme me atë që po ndodh me kinematografinë në Kosovë. Mendje të avancuara, me prodhime të mira reale, tregojnë se ajo që ka ndodhur me Bekim Femiun e me shumë të tjerë në atë vend nuk ka qenë e rastësishme. Ne duhet marrim shumë mësim të kujdesshëm këtu në Shqipëri, po për këtë do t'ja lëm të bëjnë përpjekje njerëzit që merren me filmin.